Një moment i papritur ka ndodhur në shtëpinë e Big Brother VIP Albania 4, duke ngjallur mjaft, dyshja e njohur, Gjesti dhe Egli, janë kapur duke shkëmbyer puthje të gjata dhe pasionante në dhomën e gjumit. Egli, pasi kishte kaluar një kohë në dhomën e gjumit, teksa po dilte, Gjesti hyri në dhomë. Ajo që ndodhi pas kësaj ishte diçka që askush nuk e kishte pritur. Dyshja filloi të shkëmbejë puthje të nxehta dhe të pasionuara. Duke qëndruar të ngjitur në njëri-tjetrin, puthjet ishin të gjata dhe të thella, dhe ndonjëherë ato shoqëroheshin edhe me kafshime të lehta, të cilat i bënin ata të qeshnin, në disa raste, tingujt e rënkimeve të Gjestit u dëgjuan qartë. Duke shtuar edhe më shumë intensitetin e momentit, të dy shfaqnin një harmoni të veçantë ndërmjet tyre, dhe puthjet e tyre dukeshin si një shenjë e një marrëdhënieje që kishte kaluar më shumë se vetëm miqësi. Fansat që po i ndiqnin nga jashtë shtëpisë u habitën nga ky moment intim dhe të pasigurt, dhe reagimet në rrjetet sociale shpërthyen me pyetje dhe spekulime për marrëdhënien e dyshes. Ky akt i befasishëm ka ngritur edhe më shumë atmosferën dhe dinamikën në shtëpi, duke e bërë gjithçka edhe më interesante ndërsa finalja e Big Brother VIP Albania 4 po afron me shpejtësi, pas një sezoni plot emocione, debate të forta dhe momente surprizë. Nesër do të mësohet se kush do të dalë si fitues i këtij edicioni të paharrueshëm.